Bashkia e Tiranës ka nisur investimin për të dyfishuar kapacitetin përpunues dhe filtrues të ujit në impiantin e Bovillës, si dhe ndërtimin e një linje të re, e cila përmirëson furnizimin me ujë të qytetarëve. Erjon Veliaj tha se ky investim i përgjigjet zhvillimit demografik të Tiranës në dy dekadat e fundit. Jam jashtëzakonisht impresionuar, është një nga ditët më të ftohta të vitit. Megjithatë vlon puna në impiantin e Bovillës. Përpara 20 vitesh Tirana kishte gjysmën e popullsisë. Me dyfishimin e popullsisë janë dyfishuar nevojat për ujë. Kështu që ne fillojmë dyfishimin e impiantit të Bovillës. Është një ditë historike për ushqyes kanalizimit, jo vetëm Tiranës, po të Shqipërisë. Sepse 1/3 e popullsisë jeton në Tiranë, do të thotë që është ndoshta investimi më i madh pas 20 vitesh për kryeqytetin shqiptar kur vjen puna tek furnizimi me ujë. Për Veliajin, ky investim shënon edhe nisjen e realizimit të premtimit se Tirana do të ketë ujë 24 orë brenda 5 viteve. Ashtu siç kemi premtuar, kjo shënon dhe nisjen e kronometrit për premtimin ton të 5 viteve Tirana ujë 24 orë. Ka qenë një betejë në Këshill Bashkiak, betejë politike, faktet janë kokëfort. Tirana sot ka ende ujin më të lirë nga qytetet kryesore në Republikën e Shqipërisë, e megjithatë ne prapë do të vazhdojmë duke që një koqirë dhe duke u siguruar që administrohet mirë çdo qindark, që me këto investime dhe ndihmën që na dha Bergji, duke besuar tek reforma jonë e ujit, si një nga ujësjellësit që ka performuar më mirë në vitin e kaluar. Shumë zona të krye qytetit do të përfitojnë nga këto investime, veçanërisht zonat periferike, duke patur një furnizim më të mirë me ujë.